ndodhem në Labrak, rreth 10 km nga qendra e Tiranës. Si kjo rrugë, të gjitha rrugët e Laprakës janë njësoj. Të pashtruara, pa ndriçim, pa sistem kanalizimi, pa ujësjellës. Qindra shtëpi, të cilat banojnë këtu, familje me fëmijë të vegjël, në moshat të treta, jetojnë në këto kushte. Por ne bashkë do të bisedojmë me banorët në disa nga rrugët e Laprakës. Ne kemi 25 vjet që na premtojnë për të bërë rrugën, për ta shtruar. Ta shifë se çfarë gjëja është. Si para 25 vitesh, si tani, vinë vetëm përpara fushatës, premtojnë dhe s'bëjnë asgjë. Ndodhem në një tjetër rrugë të Laprakës me zotin Petrit, i cili na shpjegoi situatën e rrugëve në këtë zonë. Ne u bëm 30 vjet që jemi këtu në rrugën Gjergjisi dhe kjo rrugica, mua rrëm bajraktari, është mesjet. Fshati më larg i Shqipërisë është rregulluar mes i Tiranës, o këtu e shkatruar, e pa asfaltuar, pa drita, pa ujë, pishëm, pa asfalt. Problemi i lagjes tonë edhe i kësaj rrugë në përgjithësi, që fillon nga Josif Pashkoja dhe marrën te Malajzioni, është problemi më precedent. Na kanë bërë premtime, na kanë dhënë llafet më të bukura më në çdo lloj fushate që është bon, do as i pun nuk na është bon. Këto ishin qëndrimet e banorëve të Laprakës. Kjo makineri këtu simbolizon propagandën e Bashkisë Tiranë, e cila mundohet që me urgjencë të kryej punët e pabëra në 8 vite. E vërteta është kjo, Bashkia Tiranë nuk ka investuar asgjë për qytetin dhe për qytetarët e saj.